Para mësimit në shkollë i kryen stërvitjet. Ato nuk i le kurrë. Por duket se po u ashe hajrin. Ylmur Tezani është vetëm 9 vjeç, por tjerët thonë se ai ka shumë talent. Për këtë ai është vënë në qendër të vëmendjes. Jati i tij thotë se djali është i lidhur shumë me këtë sport. Të zakonisht ushtrimet fillojnë në ora 9, ndërsa ylli prej Marokut herë kjo ndos shpesh me prodhën në ora 8. I ngjan shumë futbollistë që e do shumë. Madje e bartë edhe fanellën e tij. I vlerësuar si kokfort dhe lojtar që nuk dorëzohet let, ylli thotë se i është përkushtuar futbollit. Kam qef të luaj unë çdo sevitje vi dhe unë e du Barcelonën shumë, në çdo ndeshje e përcjelli Mesin e du. Hapat e parë jam se i trajneri i tij Sead Gorani. E ky fundi tregon se ofertat për ylli nuk janë të pakta, bile edhe nga jashtë vendit. Bashkë kena pas në kontakt vlerësim me disa menaxherë për Valencisë, se ata kanë qyrë këto klipet. Ylli është pjesë e ekipit Winner nga Prizreni.